Në shkollën profesionale teknike Korç u zhvillua ceremonia përmbyllëse e projektit Artizanët, një nismë e realizuar nga Këshilli i Qarkut Korç në bashkëpunim me shkollën, me synim promovimin e arsimit profesional dhe nxitjen e kreativitetit të nxënësit. Projekti bëri bashkë nxënës të shkollave nëntëvjeçare të bashkive Korç dhe Maliq, të cilët prezantuan idetë dhe projektet e tyre në fusha të ndryshme profesionale. Qëllimi i këtij aktiviteti, si kundër e thash, orientimi i karrierës, pra jo të gjithë nxënësit e shkollave që përfundojnë shkollën nëntëvjeçare do të ndjekin arsimin e përgjithshëm, por disa syresh, pa diskutim, që do të shprehin aftësitë e tyre dhe do të ndjekin arsimin profesional. Për ne është një mundësi shumë e mirë ku institucionet mbështesin arsimin profesional si një mënyrë për t'i njohur nxënësit e klasave të nënta me mundësitë që ofron arsimi profesional. Pjesë e ceremonisë ishte edhe prezantimi i projekteve nga vetë nxënësit, të cilët shpjeguan idetë, procesin e realizimit dhe funksionimin e produkteve të krijuara gjatë konkursit. Ne jemi nxënës e shkollës Nove Gjelarçi dhe kemi ndërtuar zilën automatike të shkollës. Kjo zile punon automatikisht dhe nuk ka nevojë manuale që mësuesit t'i bijnë zilën sipas orareve të caktuara. Ne jemi nga shkolla Socilgura dhe kemi krijuar këtë stendin e basketbollit për të ngjallur kujtimet e shkollës sonë, duke qenë se shkolla jonë ka nxjerrë shumë figura basketbolli të famshme. Në përfundim të aktivitetit u vlerësuan projektet më të mira, ndërsa organizatorët theksuan se Artizanët synon të kthehet në një traditë që afron nxënësit me profesionet dhe mundësitë që ofron arsimi profesional.